qap pida po do merit ti kuj tok pide e merve shalirit ve sa dal pik pide ajo po mthirt pide pide një anxhiri e kta kan qef po silem pide pide ja mashallah mashallah. Në thiri e tha hajde hajde Gina, hajde. I thash mi vet vetës si marë qikat. I kisha marë po si dëna Delina. Je kam do kështë seksi la Gina. Rëmë nga zera bukuroshët. Gjini nuk t'bojnë s'kockat. Nuk bojnë puna s'kockat. Fore janë n'kockat. Mbarë kësi kam kockat. Po qarkullojnë n'kockat. Kollak mojnë n'kockat. Na i marin n'kockat. Loshkës i kesh buza, mu mshkëll qa në zuza. Bro, ma bro, alo, alo, ma bro, qaj t'u bo. Une hit sen t'u qil me majmon. E mora n'ka t'une që a dating majmon. Eja hungra t'pin si kur majmon. Bla, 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 jo, folke shum. Ja ku qa bothën si kur majmon. Dip dipa unë në mes, si ku sandwich. Kendall dhe Kylie ama unë nuk jo sandwich. Halo old school game boy, tullu sandwich. Që dikom di mund si jeta jenë, si ku sandwich. Talimi jam i këta repera tjerë, oh shit. I që vam pet nonës, ju thom have a nice shit. Sani që njën bani stem krebeti t'u bë kërs. I thom loq kësh mos bërgjurëm të se kërs, kërs, kërs. Për në mos me ronë sy dhe në me gobish. Jo me një përbin, shashtu me drobish. Ka ma holla drejt doj për mas gobish. Për një në like pak tërk like gobish. Një së pakull vetë thënës. Vetë me se në ofër me i gotë të thënës.